Në 113 vjetorin e alfabetit të gjuhës Shqipe vëre nga bime të shumta drejtshkrimore në emërtimin e rrugëve në dokumente në tabela të institucioneve shtetërore. Gabime skandaloze gjuhësore e drejtshkrimore në tabelat e rrugës janë të pranishme, pothuaj se gjithkund. Gabimi më i shpesht është përdorimi i gabuar i shkronjës ë. Gabime drejtshkrimore në tabelat e komunikacionit mund të vërejnë në çdo cep të qytetit. Me vite të tëra institucionet nuk po i përmisojnë gabimet. E pse ndodh kjo gjë, do të pyesim profesoreshën Merita Abazi. Ajo thot se institucionet duhet të mbajnë përgjegjësi dhe të jenë të kujdesshëm në përdorimin e gjuhës. Ka shumë gabime drejtshkrimore dhe gjuhësore në për tabelet të ndryshme në qytet, jo vetëm qytetin krye qytet, por edhe në për qytetet të tjera. Është një çështje tjetër. Duhet ato gabime që shihen njerëzit që miren vesh dhe kuptohet të shkojnë t'i paraqesin në agjensin për zbatimin e gjuhës. Ne e për fat të mirë, tani kemi ata agjensi dhe ati ata marin dërmarin masa dhe shkojnë edhe mundohen. Tani, ajo nuk është një inspektorat, për është një institucion që miret me ata. Të zbatohet bukur dhe mirë gjuha jone pas të Shqip. Mirë po rralë këtë gjë e bëjnë, ajo aty që dronë problemi. Kalojnë si kur nuk e shokin, nuk u bie në sy dhe nuk është vetëm ajo. Edhe në përprodhimet ushqimore, ne kur shohim, shohim gjërat qesharake. Për shembull, lut ajvar është, e kanë përkthyer si ajvar i zemëruar. Inspektorati për përdorimin e gjuhës Shqipe ende nuk ka dënuar asnjë institucion i cili ka shpërfillur gjuhën Shqipe.